u mblodhen para bibliotekës kombëtare Pjetër Bogdani për të protestuar në mënyrë patësore. Një numër i konsiderueshëm i protestuesve mbanin pankarta në duar në të cilat shkruante: Liri, Drejtësi, Isa e Hashimi i shkelën 23 nenë të kushtetutës dhe pankarta të tjera. Para marshit drejt sheshit Skënderbeu, deputetet e opozitës u shprehen të bindur që protesta do të jetë patësore dhe se do të protestojnë derisa qeveria tanishmë të shkojë në shtëpi. Ta qytetar janë të vendosur që deri në fund të qëndrojnë për t'i dhënë fund një qeverisje e cila tashmë është dëshmuar se është dëmshme jo vetëm për mirëqenin e qytetarve, por edhe për sovranitetin e vendit. Natyrisht, gjithë ta qytetar, gjithë kjo masë që shini kanë ardhur të qetë, qetas po protestojnë, kanë filluar të protestojnë edhe tani dhe ne shpresojmë se asë nga ana policisë nuk do të ketë provokime në mënyrë që protesta të mbaroje qetë. Rreth orës 14, turmës ju bashkuan edhe tre lideret e partive opozitare, të cilet u nisën në drejtim të sheshit Zahir Bajaziti për të ndaluar në sheshin Skënderbeu. E deri sa po mbaheshin fjalimet, qytetarët u shprehen se protestat duhet të mbahen pasi që sipas tyre, qeveria ka gënjur dhe ka shkelur kushtetutën e Kosovës. Ata thanë se do të marrin pjesë edhe në protestat e radhës deri sa kjo qeveri të largohet. Qeveria duhet më shku, Isa Mustafa më koni mandë, duhet me hec, me udërzu tak, se ka bërë gabimet mëdha ka bërë. Shumë mëdha. Nuk të rigjet, popullin e ka në shpinë. Duhet më heka, gjithësysh duhet më heka. Sa di jemi shumë të knaqen, është më sa shumë e madhe. Edhe 5 sotit, dhe më thonë, më nuk ka këtë shtetë jetë më. Ke qeveri hec, 5 sotit edhe më pa hec ke qeveri. Mirë po çdo gjë eskaloi në momentin kur disa protestues filluan të gjuanin në drejtim të njësi speciale, të cilët ishin mbledhur para objektit të qeverisë dhe kuvendit të Kosovës me mjete pirotehnike, gure deri te koktej Molotovi. Si pasoj e kësaj, u thyen edhe shumë gjama dhe mori flakë edhe objekti i qeverisë së Kosovës. Pas këti eskalimi, reagoi edhe policia e Kosovës duke hedhur gaz lucjelës për t'i shpërndar protestuesit. Me hedhjen e gazit lociellës, turma u shpërnda në pjesë të ndryshme të kryeqytetit, derisa u pan edhe autoblinda si dhe shtimi madh i numrit të njësisë speciale. E derisa protesta eskaloi, aty kishte edhe policë të lënduar, si dhe protestues të arrestuar. Por pavarësisht kësaj, opozita deklarohet se protestat do të vazhdojnë edhe ditëve në vim, derisa qeveria të largohet.